Muslimane TV için prezenton. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Kjo historia që tregova pak më përpara ishte ajo hyrja që ju të njifeni me gjendjen, ju të njifeni me gjendjen e Egjiptit. Dhe se si nisi gjithçka. Dhe se si starton apo fillon historia Musait alayhis salam. Fillon edhe historia e Musait alayhis salam me një ëndër e cila në fund bëhet realitet. Ose jo në fund, në mes të historisë së Musait. Sepse është një kapitull i mbyllur dhe Musai fillon një kapitull të ri, por prapë edhe ai i qartë shumë. Në rregull. Faraoni kur dëgjoi komentin e ëndrës, thamë që u gjindos. U skuq në fytyrë, i shkosh në sy të shoh. E ke pasi atë fytyrën e keqe. Si që ishte ashtu ullun atë koltukun e ti, ungrit në këmbë. Ungrit këmbë dhe tha, vritimi të gjithë djemë të Benu Israilve. Një urdhër që të merroj, këdo që e të gjoj. Shiko se çfarë ishte i aftë të bënte për të ruajtur pushtetin e ti. Urdhëroj që të vriteshin foshën sa po lindura. Ke i den një fëtë. Ky jo kafshë nuk ishte, ishte miliona herë më keq se kafsha. Foshën që sa po lindë, ta mbysësh atë. Dha urdhër faraonin pa mëshirë. Subhanallah. Ai bëri përgatitjet më një herë. Urdhëroj që të kontrollohet çdo familje izraelite, të kontrollohet çdo grua nëse është tatzan, të kontrollohet çdo fëmijë që do lindi. Do shkonin ushtarët periodikisht në lagjet e izraelitëve, edhe do të shihnin nëse ka fëmijë të sapo lindur, dhe ti kontrolloheshin, a është djalë apo vajzë. Nëse do ishte djalë, do e mbysin në vend. Nuk kishte të jo po prit, direkt. Subhanallah. Madje kishte caktuar edhe disa mami infermiere, të cilat mamitë janë ato të cilat asistojnë gratë kur lindin me fëmijët e vogël kështu në radhë. Dhe ato ishin mami, jo mami të mira, ishin mami të liga. Ishin mami të cilat të ruanin gratë shtazana, të lindin dhe të kontrollonin a ishte djalë apo vajzë. Nëse ishte djalë, e mbysin. Nëse ishte vajzë, e lindin. Subhanallah. Në rregull. Edhe që ndodhë, jam e vritë që aty në sytë nonës. Ki denë me fjatë qama kapiteti që ka qenë sa njëri keq ka qenë faraoni. Faraoni që ta dini ju, është njëri ju mëj keq që ka parë historia njërzimit. Njëri ju mëj keq që është nga Ademi a.s. Dhe sa të bëhet kiameti, ka qenë dhe do tjetë faraoni Musait. Faraoni Musait, jo faraoni. Faraoni ka qenë njëri më i keq nga të gjithë. E imagjinoni se si ndiheshin ato nëna shtatzana. Sa të lahtarisura që ishin. Imagjinoni me fjalë shtatzania kur një familje bëhet me fëmijë, a është gëzim apo jo? Kur do bësh me një motor ose me një vllaz të vogël, është gëzim ke shtëpia. Kur prindi do të kenë një fëmijë, është gëzim për shtëpinë. Po ata nuk ishte më gëzim. Jo, jo. Kur merrte vesh nëna se do të bëj me fëmijë, ishte trishtimi më i madh. Ajo frika që ka plonte, çfarë do të jetë vallë, do të jetë djalë apo vajzë. Imagjino ato muajt e stërgjatur, se kur jem pritesh shumë e vështirë. Ato muajt e stërgjatur duke pritur, në shalla nuk është djalë, shalla nuk është djalë që mos ma vrasin. Pra, ajo shtatzania e gëzueshme që do të ishte ke nëna kthej në një shtatzani trishtimi. Pikëlloheshin, ne jetonin me frikë për muaj të tërë. Subhanallah. Faraoni vërtet që me atë tiraninë e vetë e kishte bërë, pra komplet njëri pa shpirt i ligë, e kishte bërë situatën shumë të trishtë, ke gjithë lagje e Beni Israilve. Nuk ishte ma e gëzimi, dikurshëm, edhe pse jetonin me sikletë me vështirësi. Ta shqipritja e lindjes fëmijës, djalë apo vajzë, ishte me të vërtet shumë e rëndë. Në mesin atyre fëmijëve, në mesin atyre fëmijëve, për të tashu se ka përcjeva shumë. Në regull, urdhri u zbatua me një herë. Të nesërmen ushtarët dolën tek tek familje, tek shtëpit e Izraelitëve, tek lagja tyre, dhe kontrollojnë kush ishin shtatzana.
I ruanë shtatë zana dhe prisin që të linte. Ditën që ajo linte, kur dëgjoni të zgjarat e fëmijës, shkoni me vrapati. E shifnin, ishte djalë, e mbysin. Ishte vajzë, e linin. Kë vazhduan për një farë kohë kështu, vit për vit. Çdo ditë, sa linte një fëmijë, djalë e mbysnin. Shkuan egjiptianët ke faraonit, thanë, o faraon, thanë, çaj tu ke po? Qa keni, tha faraoni, me atë fotullokun e vetë. Po na lem pa punëtor. Izraelitët bëjnë gjithë punët e rënda. Izraelitët shkojnë në mbushin ujë për ne. Izraelitët punojnë tokë për ne. Izraelitët na shërbejnë neve. Izraelitët ndërtojnë shtëpijat. Izraelitët bëjnë ngrinë ato gurët e mëdha. Izraelitët bëjnë këtë dhe bëjnë atë, të gjithë punët e rënda. Te ishin thosur si zotërinj, pasha, rehat, ka vetëm punë qefi, rrin kot. Gjithë punët e rënda i bënin izraelitët. Po faraoni tash po i vriste fëmijët e tyre. Edhe ata cilët kishin qenë tritur, po bëheshin pleq, plaku nuk punon më dot. Kush do i shërbente izraelitëve? Faraoni tha, e kuptova. Atëherë shikova. Vritin një vit, lërin i gjallë një vit. Sa fodull. Po mi, po të linte ai djali atë vitin që këj linte i linte gjallë, që do ndoste? Menja. Okej. Okay. Në rregull. Imrani dhe bashkëshortja e tij. Po. Po sikur linte djalë vetaj. Jo vetë, vetëm me izraelitët ishte kjo gjë, egjiptianët jo, nuk e kishin diçka të tillë. Imrani dhe gruaja e tij. Tregon se ka pasur emrin Aish në Mosgaboj. Kishin një vajzë të madhe. Mbeti gruaja Imrani 7 zanë. Po alhamdulillah. Mbeti 7 zanë në vitin që fëmijët nuk vriteshin. U qetësua, tha do të lindi fëmijët, dali qa dali, tha se kjo nuk i vret fëmijët. E lindi, ishte djallë, u gëzua shumë, kishte i vajzë, ashtë i hu e Allah kër një zetë me djallë. Dhe e më një avuri, jo, jo, e më një avuri, Harun. Për të regulohem pak, javuri e më një Harun. Ky ishte vllai i madh i Musait alayhis salam. Vitin tjetër, mbeti sërish Tazan. Ishte viti kur foshnjat mbyteshin. Subhanallah. E imagjinoni atë trishtimin dhe momentin e vështirë, të të nënës së Musait alayhis salam, kur mori vesh lajmin se ishte Tazan. Si do t'ja bënte? Si do t'ja kalonte? Subhanallah. Qëfar bëri? Që mos ta merte vesh njëri se kjo ishte 7 zanë, nuk dilte shumë, dilte shumë rralë. Vetëm për nevoja që sa shumë, rrinte në shpi. Dhe kur dilte, robat e saj vishte shumë të gjëra, që mos të daloj barku i saj fryrë. Dhe kështu, ajo u fshe për plot 9 muaj, deri sa erdi momenti i lindjes. Deri sa erdi momenti i lindjes. E keni din se e vështirë sa mbash vinin ato mamit, kjo s'dilte. Njërës pyqin, po ku është gruaja jote Imran? Po ja, rrik e shpia, bëm punë shpia, ka kalamet e vegjit, nuk ka kot dali. Bullon të shtatë zanin e saj. Mamit nuk e dini se kjo është shtatë zan. Sepse do të paset do shkullin të kontrolon në her pas hera, e kalind apo s'kalind. Dakord? Dhe kjo bënd të qmo, si me gjimë kur kalon ato mamit, atyo apo ushtarët, kjo trishtoj e shkreta, inshallah nuk po më shohin, inshallah po erdhe mos më shohin barkun. 9 muaj u fshe. Deri sa, erdi momenti i lindjes. Erdi momenti i lindjes. Lindi. Lindja o fmi. Kur lind një grua, dhimbjet më të mëdha që mund përjetoj një riu, janë pikësh dhimbjet e lindjes që përjeton një nën. Ajo, ato dhimbjet e mëdhaj që nuk ka njëri dot që t'i duroj dot. Kur kjo ato dhimbja ishte mëdhaj, vetëm do në bërtasësh, fort. I mbajt, i duroj, vallaj, i duroj, që mos ta merte vesh njëri se kjo po lind, që shpëton të fëmijën e saj, i duroj dhimbjet. Deri sa e lindi, foshnjën. E lindi, a shumë e siklet me stres shumë të madhë. Kur e lindi, e kemë me si thonë ato emocion, o, Zoti, shala nuk është djallë, o, Zoti, shala nuk është djallë, kur e pa, që ka djallë,
Silte apo un me kat. Trishtimi i saj i madh. Subhanallah. E kishte djalë. Si u t'ja bënte tani? Si u t'arrunte djalin? Sepse sa po t'mere i vërshe i ka lindur dhe është djalë, do t'vinin me njëherë t'avrisin. E kishte mbajt 9 muaj në barkë, kjo për t'avrarë, po që t'arriste. Subhanallah. U mundon të e shkreta, të bënd të qmos, që këtë fmi mos t'a linte të qante. Se po të qante do i gjithë gjyshin komëshit, do t'lajmërojshin. Ka linë fmija jo, ka linë fmija të. Subhanallah. Sa po zgjohej foshnja Musa i vogël, ajo jepte për të pirë qumësht, që ajo mos qante, dhe pas e u flente gjumë, që ndronë të si thonë pa gjumë, ashtu me siklet, si e kujdesi për fëmijë që mund vetë të mos qante, mos ta merrte vesh njëri. Po se subhanallah, do të vinë një moment që fëmija do të qaj, se fëmija nuk do të pa qarë. Keni pa do të një fëmijë që së qanë fare? Jo. Shë pa mundur, është pa mundur do të diçka e tjilë, në regull. Disa mësime dhe do bindë dhe mbyllim inshallah edhe këtë pjesë me lena Allahut. Në regull. Caktimit të Allahut askush nuk i shpëton. Allahu për faraonin. Allahu i lartësuar për faraonin, që ishte caktuar që faraoni do të shkatërohet nga njëri prej bijve të Benu Israilve. Dhe kjo do të ndodhte. Po mirë një pyetje, a nuk mund të do të Allahu i lartësuar që ta bënte Musain të linte në vitin kur fëmijët shpëtonin dhe mos bëri gjithë kjo tragjedi kaq e madhe? A nuk ishte e mundur diçka e tillë? Jo. Porse jo. Allahu bëri që Musai të linte në vitin që fëmijët vriteshin, që faraoni mos ta vriste dot dhe ti bënte sfidë arrogancës së tij të madhe, subhanallah. الله يشفي بلاكن تمير اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم يا yeah. yeah.